fillojmë. Populli ynë përveç trimërisë dhe ullëhejsve, ka filluar po I këndon edhe rrugëve, tyneleve, biles, ka dalë lafi, si kur do I këndoj edhe të nxehtit afrikan. Do me thënë, ne jemi popull këndonjes, apo vari... Si, vari lesht. Jo, re, këndojmë si këndojmë. Këndojmë, e? Po. Ullëhejsave? Si, do ti. Vëdhejse. Po, pse si këtë Gjordi në tepe lene në... Gjitha ne. Gjitha ne I këndojnë. Në kohën e gjargjit nuk... Vazhdojmë akoma aty. Në kohën e gjargjit I kemi pasknu më shumë? Më shumë, për edhe tani shumë vazhdojmë, prap. Shumë vazhdojmë, dhe tani? Po. Po, tunelit, I këndojmë tunelit? Tunelit e, si mba stakatit. Po, në dhe këndojnë, apo, pjallë e mirë është, bënë qatë duan. Ne jemi popull këndojnë, apo vari... U shka mendimet e veta. Se cili ka menimin? Ti që menimin ke? Në mendim përgjishme kam. Popu shka këna se qeni, ne jemi romanët. Qa jemi? Jemi dobet nga ekonomia. Dobet nga ekonomia, ha? Qa I të këndosh, të eshë mirë në ekonomi, pa të këndosh. Po që do kënojmë për atë në manekë, jemi të morur. Për tunelin, për tunelin në këtë rast? A, për tunelin, po. Për tunelin, që? Për tunelin, po. Ne I kënojmë rrugëve, I kënojmë tuneleve, I kënojmë femërës. Femnave, femnave nuk iknojmë femnave, po atë hapet tuneli për ne për Saranda mjera se e shkurtohet rruga. Po do ndihë se e shkurtohet rruga, se ku ikin Alpazani, po se mund vetën në Saranda du 6 orë, ku se kësu ikin për 3 orë. Ne jemi këndonjës I popull, apo varjeve? A, me qka ma varjeve. Varjeve, da? Qka, qka. Edhe kësu dhe shu? Pa, pa. Ti këndon? Jem da ja. Sa shumë, e? Ja, ja. Je shok që këndon? Ja, ja, s'ka fa. S'ke dhe shok? Këm vetë në punë. A, u prit me këngë. Ata janë përpunu ma para, amigo im. Janë përpunu? Pa, pa, ma mermendja. Dhe janë kraj ti, për gjithë popli për higen. Gjitha me thonë kjo? Shoko me pak 350.000 lek mujt, nuk janë drita uj e ilaq. Shqipria ka qenë, është dhe dërjetë eksperimentale për gjallesat. Kuptoje, kujt I bi, let I bi. Qofte keqe, qofte mira. O, zot, Në le mirë, në le shëndorë, se për qeverit ne I kemi pa. Ne I kemi knu dhe diktatorve, I kemi për dhe këngë këtyre vëllëhejsave. Shiko, diktatorin të qajsh me lot. A di pse? Se një televizor bardhezi edhe u munojtë me autorizim. Nërsa sot nuk logaritët miguin për rallore, arkat me flori, që mund të kenë. Jemi këndonjës në si popull, apo jemi vari... Vari lesht. Vari lesht, da. A... Na popullë jemi Si ata, edhe na, se ja vanë votën një atë jeti ranë, jeti ranë është qatërë Shqipërinë. Këto kanë bëndë me politikën, fa. Edhe dhe politikën, e? E pra. Normale, po. A ju inaugurua, po, një stacion tjere televizive e epte që akoma bashkojnë punimet? E mërëve. Loti 7-8, se unë një klajmet. Kjo është bashkojnë punimet. E ju inaugurua. Po, pasha dhe kornikën, dje partia që ishme me zotin kryeministër dhe ishin gjithë gëzuar dhe gjithë lumtur. Ishin me lavdë si ikonë partisë, gjëra të bukura shumë. Si do duk? Po, si përfaqësore e mrekullueshme. Si përfaqësore thoni juve? Si përfaqësore e mrekullueshme, po nuk e di se sa janë dashur në shpirt ky popull që po shohim sot, nuk e di. Po zonë për tunelin? Për tunel. Po unë jam turist, unë jam venalik kështu as para lëviz shumë, kështu që nuk e di shumë, ha. Sa ke pa po tunel? Pa po tunel. Shumë interesante kjo. Shumë interesante. Pa po tunel. Po varet me ditë apo me orë? Varet nga njerëz, ti ke vesh. E pra, më të pyes ty për shkak. Varet nga stresi për ditëm nga vapa, janë gjithë kanë gjithë rol kryesor ato. Harron stresin në tunel? Në tunel? Po futesh. Në rastin e tunelit aty, është shumë distanca. Unë besoj që është heqje stresi të madh nga koka, e kupton? Po. Është shkurtim distanca. Po varet se na çka koka. Vajte, çka kokë të thotë? Po të kërdes në kokë, vajte se çka kokë. Në kokë stresi kurri. Po stresi rrigjitha ne. Stresi se kishte komë zonë. Po rrigjitha ne valla. A u ndaj shi, po gjithanë rrigjitha normalisht. Po çka po me stresin? Unë çka po jashtë asnjë. Ka gjë më të bukur.